Mosha e tretë në qytetin e Durrësit është lënë në mëshirë të fatit. I vetmi ambient as pak i përshtatshëm për ta, ka mbetur një lulishtë e mjeruar përballë postës qendrore. Dhe pak vite jeti kanë mbetur për të jetuar, por dhe ato nuk po i kalojnë të qetë dhe në paqe. Veç problemeve të shumta që kanë, ata tani duhet të përballen dhe me mungesën e ambienteve për të kaluar kohën e lirë. Të irrituar ata shprehen. Do bëhet ambienti jon. Në kalimin e kohës. Kur ke varrezët? Ndjeni rahat ju këtu ku po rrini tani se këtu është dhe diell, nuk ka as hije. Çfarë bëjmë? Në halli për shkon ndim këtu. Do t'i bëjmë me kohë. Do ta bëjmë. Se për nëse s'kemi ku kalojmë kohën. Prishim lok parkun e njëhoj. Prishin. Prishin parkun e njëhoj, ka rrezik edhe këtë do ta prishin. Sipas llave që ka. Do të bëjnë pallat prap. Llogaritë, do bëjnë gjë duke edhe rama. Ban gjur dako si e ka ai. Edhe këtu do bëj pallat. Llogaritë, ku shkojmë ne pastaj? Vetë ku zemi shtëpi me plakë dhe me gratë. Për kush të bëj? Në vdekmit? Ska kush të bëj? A më gjëti që për bëjnë ato? Dhjëllë të dhjëllë e shajnë njërë të në këtë. Që e kjeveri, nuk e shtetë. Këtu që ndronë një gjëditën? I këtu rrimë. Pimë kaj kafe, edhe s'kemi ku shkojnë. Ne jemi të mësë lumin e më bajën. Kaj, s'kishë mësashë. Këtu që ndronë ju në dhjëllë? Këtu gjëllë dhjëtën, një. Dërësë në maj koka. Tërbudhu koka, ikim shpi. I bëjnë thiri e kryetarit bashkisë dhe të marit sa masa, këtu të sa stolla të riparohen, ose të bëjnë prej betoni, se ndryshe për i marin edhe së gjenë rrugë zidhje. Edhe në me i tëndë, këshu që tjenë kur thotin hi e të rinë, qytetarë të moshuar që rinë, të rinë në hi e. Edhe ambientit të regulotit qik në i lullet, në i gjokë shumë. Të vetme të ambiente në të cilat mosha e tretë e qytetit të Durrësit kalon të kohën e lirë, ishin lulishte tek muzeu i dëshmorve, por sot dhe ato shfrytëzohen me lejë nga bashkia e qytetit në bare. Pasojë e gjithë kësaj, është që sot këta të moshuar duhet të qëndrojnë në diell gjatë sezonit të verës dhe në shi e ftohtë gjatë dimrit.